dhe presidentja. Gjithë këta meshkuj, një qeveri që i ka veç dy femra në ministri, këta të hajnë o burë, meshkuj të hajnë, rëzatojnë energjive që me sy të hajnë. Nejse, 5 gatë ma shumë, këto ishin fokusat për këtë jarë, është koha me shkuaj, me analizat ma të njëra në këtë vend. E thrasëm akademik, në katror, doktor, Big Gjafa. Big Gjafa. O, mirë mroma. O, mirë mroma, Big Gjafa. A jeni të gjithë mirë? Dhujë se po më të zorë si presidentja. Ja, që të kom të një ka e pëdan? Si. Që të kom më pëdan? Mirë, me thonë. A, ti e djali mirë. Kur flej? Jo, valoj, gjithë jemi mirë, mirë jemi shumë. Vesë kur flej? Jo, brej mirë jemi, kur të thëmë në i mirë, s'ko me flejtë për gjithë jemi mirë. Një misë jemi, po të kjeni jo bura. Një misë jemi, dhe këtë djali mirë, vesë kur flej? Pa i ka thonë, por po të thëmë edhe kur je qutë. A, dhe kur jemi qutë? Po, dhe kur je qutë. Një reki? Fidan. Një zemi ma dhe tiki Fidan, ti e djali mirë, i ke vishë kur në zënë gjumi. Edhe njerë u patë më lidhë me të. Po mja, e pishe kokrat dhe vetë dhe këtë gjumi. Jo, vetë ma bikjo, ma bikjo vishë kur në zënë, kur flenë ti e burin njerë, njerë u patë më lidhë me të, a i përni kemi një dysa, një zemi ma dhe, edhe tharë nëse rrinë 3 minut, 5 minuta pa folë, e kini shokolat. Nejta, 2 minuta, a zyus, ma 2 minuta. E hu për shokolatën. E hu, pas mujtë me Tha qutha se ke harru mi pi kokrat e gjumit. Qimë se ke harru mi pi kokrat e gjumit? Vidan, mirja ka po. Ligjom, këtë Kosovën tonë të dashur, po? E ke din ti veprën kryesore të najmë frashërit, që thot bujqësi e baketi. Po. Bujqësia nuk është për të zhvillume, po. Veç bakti ke në sa dush. Po, po, ke bakti, po, jo, pe pulaj, zë shka, po. Alloj, e, që për cirkuz një kondë dje në parlament, po? Duhel Al-Zarifja tha, 2 milionë janë të flejtë në përsërtarët e gjykatave tona si prej kërkush. A dhe që ka ishtë shkuzi? Hajredin Kuqi, Ministri i Drejtësisë, veç këqyrke. Hajredin i merët me shashti, në bizatë. Hajredin i në përshëndeti për dy sene. Njo që ka shumë e ratë punë, merë pare shumë. Edhe dyta, më ka këtë Kosova që janë një njështë. Së është e vërtet, për ndryshe. Për që të dyja, une e përshëndeti. Ndryshe, nëse dikush gëzon respekt, në PDK, profa, është një një pinjerë. Por që të dyja, une e përshëndetit. Ndryshe, nëse dikush gëzon respekt, nëse dikush gëzon respekt, në banë PDK, profa, është një një pinjerës, që ka respekt në mandat. Mos mati me kanartën, unë me kanartën. Po, na po debatoj. Lutëm, lutëm. Që është shumë profesional. Ja, po. Definitivisht. Kërë... Dokna si PDK-s? Dokna si PDK-s? Ja. Këtër, këta ma shumë me dojnë pozitën, se sinceritetin edhe moralin. Qap, kër e ki pozitë, kër shpak shurë të sinceritetin edhe moralin, pa, pa, pa. Këtë Kosovën tonë kena shumë trima. Vish ma shumë kena trima budalë se trima të meqëm. A na vynë trima të meqëm e konë. Trimia... E shumë pak kena. Trimia abdolakia, vish një vijë i donë. Se dhe musë më tutë shme konë, kërë zani farë budalë, vëllaj Big Gjafa. A di që i thujnë tërqesht djema, a di që i thujnë politikani tërqesht? Që ka merin, ka merin, politikani tërqesht? Ja. Hajvan kalem. Gjohat me bon fjallorin e ri. Tërqesht qip. Njeri ju të mos jep nimi gjëra, kur nuk din me nëmru dhe një qenë. Kur se me një të një qenë? Kërë, po të përshamull, që s'din ma shumë të një qenë, mos jep nimi, pa jep e një qenë. A ko, a? Kërë që që ko, që që ko. Tja thë, po hëtë bari ka pa këthe. Ja, në stash, Big Gjohat. Ja, ma herët ke thonë, dhe bari pa. Ja, ma Big Gjohat, pa valoj e po. Ja, ja, mësë që më mprish mu me severi e me pushtet. E, Fidan, shko pas shku njoni me shkruhe për me fitu pasoni. Kur shkon, aj hojgja që i shkon aty, ju duhet këtha djallit. Dreqit. Po. Edhe i shkoj puna, do vjetë ka gja mirë. Nisi më prish puna, shkoj tha prap më lut, tha ja nisi pilutët zotit, Allahit. Tha pse tha hojgja tha, asli hove tha ju duhet se djallit e ta zotit. Tha, atëherë o konë kohë e tyne. E të na që ta është kohë e tyne. Të na, Kosovë. Së po djetë kështë drejtë. Jo, në pjedi. Së po djetë kështë drejtë. E ka rogë, valoha, e ka rogë drejtë që ndorë krejtë. Valoha, e këtë së po djetë, Big Gjafa. Merë me menë,
Isa që tha një ditë, për ndëgjova aty, tha, na kena me punue, mu mënue për pasurin e familjeve tona. Pa e shtrimarë, po kumë në mikon një politikan me qytetarin mirë ku nuk është për familjën e vetë Big Zafa? Kumë në është ti mikon qytetarin mirë ku ti nuk e fshim banje e sëntare? Dikush jeton veç me hongër e dikush harë veç me jetua. Edhe kjo fjallë e mirë, a? Luk-luku? Po. A që më thënë, Gjakovarët për katonor. Gjakovarët nuk i thëtë katonor e ti e katonor. Djali mirë veç e ka shpinë pak largë. E ka shpinë pak largë. Po na katonar jem krejt o shoku jem, ma djetë jem në Rolling Stones, atë se Universitet i Prishtinës. Po, gjithmoni ka bësë qesh fotje, thike, se ka ditë me dziklu jetër. Qysh, e qa ty ka lëzëm qysh me dziklu jetër, Big Zafa? E po duhet me ditë, pak. Po qysh me ditë, o Big Zafa? E, Pidan, du me bërë një pytje. Qka kanë të përbasht ata njerë që krymë fakultetën e ata që s'kanë shkollë? Pa punë, pa punësinë. Ja, ja. Dy port i bjerë fjullit. A ti u pëtën dërë? Po, po, për t'i ishë më sani. Këtu fillit, këtë t'i më shojnë. E mërë më mërë, da, qa po përnën bre një grupe vetë grunë, qa po përnën burë ty, da, është agronom me orientim nga muzika. E qa për bjerë, da, kjo? Da, i ruën lëpt e i bjerë fillit. Agronom i orientum nga muzika. Muzika. I ruën lëpt. E, rria post, regjia, rria post, shumë a për t'i shohë. Për e përë të rrëtas njëra e. Agronom i orientuar nga muzika. Për e fund Big Zofa. A tje ku lartësohen kriminellet? Që Big Zofa me do krimi, me do sene, mu ke bo shumë në paranoja. Ka dole të. A tje ku lajmërë kriminellet, kalben të ndërshmit. Kalben jeshtë ndërshmë. Dërshmeria ka ku që ka ikë piktu i Big Zofa. Kam barue. Po get ajo para 15 vjetë ka kalu. Kishova kjo popull e le nuk hanë bari, e kthehet knena edhe i largon këta. Big Zofa, këto e thirje revolucionare. Jo revolucionare, më rëtë gjithë që ka duhet. Këto e thirje që nuk i shkojnë në përmeja. Përgjësia është e jam jau, të lutëm. Big Zofa. Qëre, mas shumë të pëmdhime njerë që po ikën bilion vatrat e veta. E po shkojnë, s'po din ku me shkojnë. Po kur po kthehen a knetë, qa ta njerëz i kanë votu e që ta njerëz. Edhe ju ka kthyë bumerang. E ta është mi dënu, a? Jo mi dënu e. Big Zofa. Po ju ka kthyë bumerang. Big Zofa. Musë dujtë keqin se gjenë e keqja. Big Zofa. A. Bëhet mirë. Bëhet, dë bëhet. Qush në hanë rajtë se prejnë tonë, hajtë se bëhet mirë. Big Zofa, falim derit shumë. Shimit shumë në tjetër. Shnosh me qenë. Tjera të bëhet. Vishë dhe pa pare dhe shneta po shkeke. Nuk thëmë me qenë, po shnosh me qenë. Shnosh me qenë. Pare dhe ve. Gjema ju përshëndeti. Kërësuar e me dikon. Kalof shë mirë. Falimderit Big Zofa. Tung, tung. E përshëndesim Big Zofa me një aplauz të zjartë. Vetëmi në akademikën 4 orë në trojët shqiptare. E na 5 gotë ma shumë shkojna me marketing, me u këthimi më sapi.